ngushtimi i prerjes tërthore në një degëzim ose bifurkacion që quhet, ose ku ajo ena e qarkullimit të gjakut, arteria nga brenda, fillon që të dobësohet pak, të gryhet nga ndonjë medikament i marrë ose nga ndonjë produkt tjetër ushqimor, atëherë në këto vende fillojnë të na ngjiten pllakëzat e kolesterolit të keq. Ajo që në tabelën e analizave ka emërtimin LDL. Pra, janë pllakëza me peshë specifike të vogël që ngjiten lehtë aty. Dhe gjithë vështirësia është kaq sa të na krijohet një grumbull i vogël dhe pastaj shkojnë mbi të dhe këto pllakëzat e kolesterolit ngjiten, trashin muret. E nxjerrin, si thua, këtë pjesë të murit të arterjes, e nxjerrin jashtë funksionit. Dhe mandej, edhe emri i vet i saj, pra arthros dhe skleroz, ngurtësim. E tëra kjo pastaj, ky si qulli but në fillim, fillon të ngurtësohet, të ngrinë, dhe një pjesë e arterjes fillon që të humbasi atë elasticitetin e saj. E në këtë moment, fillon zemra që të filloj të shtoj presionin e saj, në mënyrë që aty ku kemi ngushtime, gjakut të na kaloj dhe të mçoj sasin e gjakut aty ku duhet. Këto e në gjaku janë në kokë, mund t'jenë mushkëri, mund t'jenë në stomak, mund t'jenë në ekstremitete, mund të na qahen poshtë e të na kryojnë variqe, mund të na pikset gjakut, trompoza, emboli e kështu me radhë. Pra, nga një çrregullim i pulsit, më kupton që është i paqëndrueshëm, mund të kemi një puls për shembull 120 rrahje në minutë, 140, pra mbi 100, po? Në një ulje të tyre. Edhe kjo është një çrregullim i punës së zemrës. Pra, si thua, po na dëmtohet zemra, por këto pothuajse kanë një emërtim të vetëm, rritja e kolesterolit të keq në gjak. Pra kolesteroli LDL. LDL i cili në vlerat optimale sa duhet jetë? Ai mund të na shkojë deri në 150. Po. Mirë është që të jetë 70, 80, 100. Mund të shkojë edhe 200, 250. Atëherë duhet të rrisim shumë kolesterolin e mirë. Në mënyrë që raporti midis kolesterolit të mirë dhe atit të keq mos të nadala i herë si i pjestimit mbi 4, mbi 4.5, 5 e kështu me radhë. Pra, jemi në stadin e parë, kur një smundje sa ka filluar gjurmët e para, po ta lëmë këtë, atëhere gjithmonë smundja fillon përshkallëzohet dhe nashton pastaj smundjet e tjera mbi njëra tjetrën. Po, këtu, deri këtu ku jemi, dy tre bim të cilat do ta shlirojnë këtë kolesterol, do ta ulin vlerën e saj, çfarë duhet të përdorim, përveç se bimve, këtyre mollëve të egra që po shoh. Bimet më të para që duhet të marrin masat. Që duhet të marrin masat, le të jetë hudra në mëngjes. Po. Dy thelpinj hudra në mëngjes rregullojnë shumë mirë balancën. Kolesteroli mirë, kolesteroli keq. Së dyti, një gotë me ujë limoni. Dhe së treti, në drek ne ju themi njerëzve të mos ju mungoj lakra e kuqe ose lakra e bardhë. Është një produkt i cili bëhet pothuajse në të gjitha fushat në sezonin, po e Shqipërisë dhe është shumë i dobishëm dhe i nevojshëm për zemrën. Po ta shikojmë në brendësit ti, ato që ka i duhen, për shembull, trurit, zemrës, syve, ai raporti i kaliumit, që është një ushqim shumë i dobishëm dhe i domosdoshëm për zemrën, pra kaliumi si mikroelement gjendet tek lakra, qoftë e kuqe, qoftë bardha. Edhe tek e bardha. Po. Kuptohet, ajo e kuqa, për nga vetë mënyra e strukturimit të qelizave, ka një përmbajtje më të lartë të disa fitokimikateve, ose le t'i futim në atë grupin e flavonoideve që japin atë ngjyrimin e bukur dhe që të tëra këto përkthehen në një funksion shumë të mirë dhe të rregullt për zemrën. Qartë. Pra, asgjë nuk na kushton dy thelpinj hudra dhe një pjatë me me lakër 150 gram në ditë. Qartë. Mandej mund vemi tek kumbullat. Pra, edhe kumbullat janë si thuash mikesha të mira të zemrës.
prania e kaliumit në të, i jep zemrës një shëndet të plot. E vazhdojmë tek domatia, e cila edhe domatia ka formën e saj anatomike, njësoj tamam si zemra. Po ta presim, ato dhomzat e domates janë të mbushura me fara, na ngjajnë me dhomzat e zemrës. Edhe e në gjithashtu, kështu që domatia është një nga frutat, le të themi, se studimet të ndryshme e kategorizojnë tek frutat, që ndihmojnë, pavarësisht se përdoret si perime, është frut, përdoret shumë mirë për shkak të cilit përbërës që shëron dhe trajton zemrën, pra, likopenet, besoj. Pra, përbërësit që janë kryesor këtu, janë likopenet, por duke ditur atë ngjyrën e bukur që merë domatia, atëre ka pranin në të flavonoideve, të cilat janë një grupimi madh edhe acide organike që na ndihmojnë dhe na përmirësojnë funksionin e zemrës. Po kemi edhe kaliumin, i cili është një mikroelement shumë i dobishëm për zemrën. Edhe kur futen në spital, ma do mendja një natrium kalium u a bëjnë shpejt e shpejt me një serum që të dalin nga kjo situatë. Pra hudhra, qepa limoni, kumbulla, domatja, lakrat e kuqe të bardha.